Zoti Velie, ditën e sotme, është shprehur për mua, me emër, duke përmendur disa tendera, që kanë të bëjnë me miun e arabëve, kanë të bëjnë me papaqin, shprehur për një, thashë e them, që ka dalë për ambasadat, për një përgjim, dhe disha të këtheja, sepse nuk duat merem shumë me Zotin Velie, sepse ne merem shumë me programe, nuk merem me njerëzit, pra nuk sumnojnë fundërshtarin, aq më shumë nën brez, si që bënë Zotin Velie. Përsa i përket tenderit të miut arabëve, jam krenar për atë tender, ka pasur shumë sukses dhe e garantoj Zotin Velia se ashtu si që luftuam miun e arabëve, do luftojmë edhe miun e bashkis në bashkin e Tiranës. Pra, Zotin Velia, i cili është krye miun i bashkis e Tiranës, duhet të ketë shumë kujdes, sepse ne do të përdorim një ilaç shumë efikas ndaj ti. Dhe ky ilaç do jetë vota shqiptarve në datë 25 prill.